Zoti Avni Islami, ekspert njohës për çështjet e sigurisë, na bashkohet në ditar. Rikthehemi mirë pasere në biseda me të për të mësuar diçka më shumë nga ajo se çfarë po ndodh. Zoti Islami, faleminderit për kohën. Gjithashtu. Zoti Islami, dua më njëherë ta nis me atë që është diskutuar më së shumti në 24 orët e fundit përveç kërcënimit të presidentit Vučić, sepse do t'i kthehem pas pak. Projekti 5000, një projekt i vjetër, gati i një viti më parë i shpalosur nga Ministria e Mbrojtjes së Serbisë, por që rikthehet për diskutim. E para pse tani dhe çfarë është? Projekti 5000 është vazhdimsi i projektit 1500. Për shkak se deri në vitin 2006, Serbia kishte 1500 trupa speciale, që në fakt janë trupat të cilat janë të dizajnuar dhe të trajnuar për sulme të ndryshme dhe jo për mbrojtje. Kështu që projekti i 1500 trupave speciale të ushtrisë Serbisë, tashmë kërkesa ka ardhur që në vitin 2024 ky numër nga 1500 të kalojnë në 5000 trupa speciale. Kjo forcë konsiderohet që do të jetë drejt për së drejti e komanduar nga Aleksandar Vučić, që në fakt këta trupa speciale prej 5000 vetash të kryen operacione diverzante në zbulim kundër zbulim jashtë territorit të Serbisë për qëllime të caktuara. Në fakt jashtë territorit të Serbisë? Jashtë territorit të Serbisë. Dhe natyrisht edhe brenda, nëse i ka nosit rreziku presidentit serb, mirë po çka është e rëndësishme, këto trupa janë të dizajnuar dhe të regrutuar që të kryjnë operacione edhe jashtë territorit të Serbisë. Pra këtu bëhet fjalë për territorin e Kosovës dhe kjo ndërlidhet pikërisht me deklaratën e Aleksandar Vučićit, kur perëndimet i drejtohet o me ne, o me Kosovën. Pra, në rast se kërkesat e Serbisë dhe projekti i saj për aneksimin e Kosovës në veriun e ndoshta për gjithë territorin e Kosovës, kur thotë se ne presim një moment të përshtatshëm, atëherë kjo ndërlidhet edhe me aktualizimin e projektit 5000, ku këto trupa speciale do të vepronin dhe jashtë territorit të Serbisë, pra do të kryenin operacione mbrenda territorit të Kosovës pa shenja dalluese në mënyrë që të mos akuzohet drejt për së drejti shteti i Serbisë. Pra, ky është një projekt i cili sipas Aleksandar Vučićit pritet të realizohet në vitin 2024, pra trupat speciale sulmuese të jenë të gatshme deri në fund të vitit 2024. Kur thoni sulme të ndryshme dhe jo për mbrojtje, e nisë të thonit pak më parë, zbulim, kundër zbulim, më pas, sepse shumë mund të mendojnë edhe si trupa mercenare. Realisht, këto trupa janë të dizajnuara dhe të trajnuara mirë, që të kryen aksione diverzante, të depërtojnë jo vetëm në kufi, por edhe në thellësi të vendeve të tjera, në mënyrë që të marrin dhe informacionet nevojshme, të përdorin teknika dhe taktika luftarake në mënyrë që të kryen aksione dhe të tërhiqen. Pra, janë trupa që në një farë mënyre janë forcë e kombinuar, para ushtarake, forcë ushtarake, që do të ishin pa shenja dalluese, që në rastën do një sulmin, eventual në një vend tjetër, të mos identifikoheshin dhe qeveria serbe të mos merrte përgjegjësi se kush i kryeu aksionet e tilla.